Vedat Muriqi pas këtij dekorimi. Ata, ndonëse të zhgënjyer me rezultatin e mbrëmshëm, shprehën bindjen për sukses në kualifikimin në kampionatin evropian. Besoj që edhe në të ardhmen kemi me qenë bashkë, jemi afër dhe sigurisht një ditë kemi me ju ardhë na juve me një medale të kampionatit evropian, të Kupës Evropian. Personalisht nuk e kom planifiku që kemi me hup, as biletën e kthyese nuk e kam, kështu që ka qenë një goditje e rëndë për neve, edhe pse besoj që nuk e merituam humbjen, kemi luftu, kemi bërë çmos për të bërë ëndrrën realitet, akoma nuk e kemi arrit atë gjeneratën e artë. Unë jam shumë krenar me veten që jam pjesë e stafit të Kosovës, kapiteni i Kosovës. Kisha pas shumë shumë dëshirë me udhëheq ekipin në Amerikë, po ja, ndonjëherë fati nuk të përcjell, kështu që ju falenderoj gjithëve nga zemra në emër të ekipit, edhe shpresoj që takimi i radhës do të jetë në një kualifikim në evropian ose në botëror.